punëtorë janë sot të gjithë njerëzit e punës të cilën bëhen me pagën e tyre. Punëtor është dhe një njeri që punon në bank, punëtor është një punëtor në call center, një informaticien, një ekonomist, një mësues, një pedagog, një infermier, një mjek, të gjithë këta profesionist, këto në vendet e zhvilluara perëndimore janë të organizuar në sindikata, si vetmi organizëm i cili mbrojt të drejtat e tyre. Sot, pas 13 vjetëve, kemi vendosur të ndërmarrim të hapë cilësor dhe të rëndësishëm, sa do i vështirë, për shkak se nuk mundemi të vazhdojmë vetëm të organizohemi në vendin e punës dhe për të drejta në punë. Një punëtor sot nuk vuan vetëm nga shtypja e pronarit, po vuan edhe kur duhet të pres 2 orë në ditë në trafik për të marrë ratë, për në radhën e abones, për të paguar qiran, për të përballur me mjekun, për të përballur me mungesën e shëndetit dhe kujdesit shëndetësor. Të gjithë këta njerëz, ne, njerëzit e thjeshtë, jemi njerëz të punës. Sot, sipas statistikave, sistemi i sigurimeve shoqërore është në krizë. Raporti është 1-1 për shkak të migracionit masiv. Ne si subjekt politik, jo vetëm që kemi në shtyllën tonë të programit mbështetjen e organizimit sindikal të drejta në punë, po kemi në prioritetin tonë qoftë e arsimimin dhe kualifikimin e njerëzve për të pasur profesione dhe për të provuar dhe për të qenë produktiv, por edhe për sa i përket pensioneve. Nuk mundemi të punojmë për kaq shumë jetë dhe të përfundojmë pa pensione. Kjo do të jetë një krizë e madhe shoqërore me cilën do përballemi brenda kësaj dekade. Pjesa më e madhe e njerëzve në shoqëri në fakt në Shqipëri nuk janë punëtor klasik, por janë në marrëdhënie vetpunësimi. Ndoshta ata psikologjikisht pasi nuk përfaqësohen nga që maj, unë do doja të thoja një fjalë edhe për ta. Do kushtet e një tregu të kapur, monopolist, oligarkik, këta njerëz janë të detyruar të vetë shfrytëzohen. Qeveria mund të murret se ka arritur pagë minimale, por në fakt ajo nuk reflekton as pak rritjen e çmimeve, të çmimeve të sportës dhe çmime të qerave. Po ashtu, të vetmit që do preken nga rritja e pagës minimale janë vetëpunësuarit e bizneset e vogla, të cilat në kushte pandershmërie për të konkuruar në tregun e lirë, janë të rrezikuarat përballë me fragmentimin. Një qeveri e përgjegjshme do duhej që të lehtësonte politikat fiskale për bizneset e vogla dhe të mesme dhe të taksonte oligarkët. Po ashtu, gjatë fushatës, gjatë tyre ditëve, gjatë tyre muajve më saktë, qytetarët që më kanë bërë më së shumti për shtymin kanë qenë punonjësit e administratës publike, po flas për ata të ndershmit dhe jo patronazhistët e partive. Këta njerëz shpesh na thonin që do doni të firmosnin për minimumin e tij. Do doni të firmosnin për kandidimin e arditshorit. Do doni të ishin bashkë themeltar të këtij subjekti politik, por nuk mundën ta bëjnë se kanë frikë. Nuk mundën të dalin në protestë sepse kanë frikë. Nuk mundën t'i lejojnë fëmijët e tyre studentë bashkohen në protesta sepse kanë frikë. Nëse para më shumë se 30 viteve për shkak të liristën në politike përfundohen në burg, sot kërcënohesh me mbijetesën. Kur më shumë se sot këta njerëz nuk janë të shkelur në dignitetin e tyre kur detyrohen të lajkatosin drejtorin, ministrin, kryetarin e bashkisë, të shpërndajnë në profilin e Facebookut personazhe të cilët janë në fakt shtypësit e tyre. Sot këta njerëz në administratën publike, të cilët mund të jenë ndoshta disi më të paguar ose në punë në tukje më të rehatshme, janë edhe më të shtypur për sa i përket historisë politike dhe se një punëtor i një fabrike në periferi. Një qeveri e përgjegjshme, do rikthehem prapë te çështja e pensioneve, pas mendoj që është ndër çështjet më serioze dhe ndër krizat më të mëdha shoqërore të cilat do përballemi brenda 30 vjeçarit nëse nuk reagojmë. Një qeveri e përgjegjshme do duhet të nxiste më shumë të drejta në punë për shkak të migrimit masiv, siç e përmenda më parë. Raporti do të jetë 1-1. Imagjinoni veterinë që gjithnjë më shumë largohen, çfarë do ndodh jo vetëm me pensionistët të sotëm, por edhe me ne brenda 20 vjeçarit, sepse nuk do jemi përgjithsisht të rinj. Mirë qeveri e përgjegjshme do duhet të taksonte oligarkët. Sot një qeveri e përgjegjshme të vetmin qëllim të saj e ka për të larë parat, për të pastruar parat, këndërtuar këto kulla që ne kemi rrotull ose për të çuar parat në parajsa fiskale. Parajsat e tyre fiskale janë për ferrin tona sociale dhe nëse ne nuk reagojmë sot të gjithë bashkë, ka për të qenë ferri ynë përjetësisht.